É cá veneno. O jogo dele. É cá veneno, se por oito. Bom, a tua cá, capaz de rir se por oito. A roda da tia? Bom, a tua cá veneno. Aí hoje para não ui. Oh? Bom, no que vão doce, rir se por oito. Hoje para um peixinho. Eu, aí hoje para um peixinho. Uau, bom, precisa se vaquem em tanto. Cá tinha de mão na tua. Você disse a cuxa é na piscina, é cá vem. Que insano, mortalice por um minuto. Você vai ver, No gujita, as põe em piscina. Bom. Moçamada. As põe em piscina. Uau! Tá, chefe, já está. Passa-me rouca, tu não devia ter. Tu me deitava aqui, tu devia ter tudo, tu devia. Por isso que é aqui, velho. Então, deixa-me a prestar, chefe. Por isso que é aqui, por situado, em que me dove. Tchus, por situado. Por situado, já se dia, já para felícia. As nuk e kisha a berin, po tregoj a ndjesit e gjithë që përjetova, gjithësit e gjithë që përjetova ati e ndarë këtë sot, unë jam djali keshe, unë po bëhu i drejtë më, po bëhu i drejtë më, ose e bëhu peshk pa uj, po bëhu i drejtë më, se s'ka për turp këto, a jeti aji që mbështet vajzat pra gjoja, a jeti aji që ke reflektu më, a jeti aji fumi paqës edhe onë gjëndi shpis, kape shokullat për dole, kape për dole dhe thuj e shko të gruja, ti e shok të momti, pagun jashtë drona, për me jashtë Lionel Messi. Të jashtëm që e ke zakon. Ku se dio në që njëni për njëzve që ta kishe pas situatën edhe i kishe ka prej dore, nuk më intereso për atë. Nuk më intereso. Për edhe për atë, për edhe për situatën dje. Ti e shuk ti, a i që e do fort atë, e kishe kap shokën të atë prej dore edhe kishe qua dje. Se kishte grun vetëm. Edhe turpi e ti, jo. Turpi e ti, jo. Kur ti ngri, kur ti ngri, kur të meresh edhe të më drejto. Apo ma dëshmon ti mu, po ta dëshmon me argument, po ta dëshmon me argument, të jesh shok i mirë, dhe të jesh kërë një paqes, ojnë gjëli, e me shokën prej dore dhe i tregon, atje, kur së shi aftë, kur së shi aftë, qivje ka, se meritonin vje mua, ja ta the mund, ta the mund, sa hanë ko, duke e mbrojt kot, kur është nga bim, kur do të shkoj të kërëja vendet të shkoj, sa hanë ko, kot, duke më gjyku mu, duke më thëmë të turp, le të shkoj të shoku vetë dhe ti tregoj se si është marrëdhënia, apo se di asa i se janë të dy sot. Ajo gjëja përkon direkt me një veprim që i ka bënë mbrapa. Pik. S'ko të bëj me veprime, s'ko të bëj me njerëz të cilët paguajnë, dërgojnë drona, mundet me qenë. Nuk kemi njerëz as me lekë sa të pagu drona të tjerë. Mund me qenë njerëz sa po më shaj. Ne na mor lekë shumë. Mos më merr. Ka lekë 20000 me paguaj të cilët. Po s'kan lekë 20000 me paguaj të. Po çka, ja kanë thënë njerëz të vet? Po ju jeni asaj. Po pse jeni asaj? Për më mbështet atë, për më hap syt. Më hap syt. Çfarë po më hap syt? Më hap syt. Po non stop, jep dashuri. Non stop, e vlerëson. Non stop. Ashtu themi ne këtu. Po ju keni qenë ata që e keni thonë. Ashtu vjet tur. Ashtu themi ne këtu. Është emocional. Pse s'do të thyesh? Ashtu themi ne këtu, mor. Po pse e kthi ndryshe? Ndryshe del atje. Ku dim gjorn? Pse e kthi ndryshe? Pse se di unë që i jep. Edhe nuk e kthi ndryshe, mor. Ai tu ku duhet çfarë? Ashtu themi ne këtu. Si thu ti themi ne këtu. Po atje dhe ndryshe. Okej. Po e dinë që është ndryshe atje. Unë po mendoj dhe po flas çka na ndjen, po çka ju thoni. Se ju po thoni nga ajo situatë. Nga ajo situatë. Një situatë e tillë nuk ndodh. Ajo është e tmerrshme. Jo vëllai, nuk është e tmerrshme. Çka është e tmerrshme o zotni? Është e tmerrshme. Për çka është e tmerrshme? Se bëni ju me perfidu. Po pse s'ishte e tmerrshme kur erdhi droni Romeo, Hedi, Donardi, Mario, foli për mesazh të mirë pozitiv. Pse se kthyt? Këto në temë, të dojnë familja e Romeos, të dojnë familja e tyre, të dojnë gjithë shka, po s'ko të një interesë në nukë, këtë të me realitetin, o zëtri, nuk mbrojët do një gjë që se mbrojnë do të asa i vetë, jam dhe akord që i shëndrojnë, ma avrë, jam dhe akord që anë mos të ndikohet nga jo gjëja, se ka më ndërënje, po mos të bojtita shikot justifikimin kohë, po hikë mërë, mblidhi argumentat, mblidhi rotagjinët logikët, edhe hajtë nga shpallos. Po kur është negativë, e këthemi, të digjosh, e këthemi, wow, të digjosh, se nuk e këthemi askush, se se dionë që se ka pagu një e njërë të lo. Gjithë, sa ka pagu, po mos nga ardi dronë vete, do pagu nga ndrona,